për raportet mes arsimit publik dhe ati privat. Ja normali gjithashtu edhe raportet mes moralit, etikës dhe mësimit. Dhe mes këtyre debatesh elitare, akademike, janë edhe tre personazhe tanë të cilët tashmë janë drejtuesit e universitetit më të ri privat. Kapo, Hekri dhe Melamin Berati! Kur na thiri gjyne, kësë ditë të shkruaj, do të bëjmë mbledhje. Po, po, të majtë me syze të shi, me syze, po si, me syze. Ore, po mirë, tani që do dhe më syze ne, jemi një skath akademik më lartë, si është kjo punë? Natyrisht, sigurisht, se pash një dokumentare me profesore dhe pronare ishin të terë me gjyslyk, për kokë time. Betautit! O për kokë të ishin vjetorit apo të gënjiva? Shekë... Po qatë të në thonë qitë, shikë të në gënat, në që jërë, o me lamim, se s'ka ardhë në blidhja, o me lamim! Qasët e këtu are, ma qatë... Po e, mja gënjeve, mja se janë numri zero, plere, mja gënjeve, janë fatë falco, sa për të dukur që të jemi njërës të silë që më të mirë, e mos në thua e legina se me i kumendja sot, dhe shefrava njerin sot! Po që thotje, ti si ke bërë në njërë këtë gjerë, are? Ore, po vija për këtu. Kur me tha, mo, e, ideali, ajde që këtu ikë blim një pashetës. Që thotje? Që thotje? Musi, e, muazi, me i kumendi, a, një të vajtur, apa bagajin, i thashe, ajdo se vetëm për pashetës, shikoj këtu zgjitë qarë pashetët do. Që kështë pashetën bagajt një? Blitë ka lëbalëku në kuran, qarë pashetët, i thashe, kemi cigare pa pullë që janë ma njumë, edhe po të birin. Kemi pasaj cigaret e lira, bereqka, zastavka, të teqka nga këton. Po! E, po qa, bliu, bliu, cigare, bliu! A i sa pa këto lojtë të pacirave, dha, po unë e le cigare në vend, dha, filojnë rapit, dhe rapit, rapit! Filem shakatët e filojnë bledhjen të ashi, lere, kashi. Po mirë, cigare me të hapur, shisti ju dhe këtër! Nuk i kemi aplikuar akoma këto, po të filojnë mbledhje... Se vajmë, se vajmë. Sa ka të kemi gjithë, mëse s'bajmë të fare? Ko është ajo zyra e rektorit universitetit, ma? Si kishtë e emin kë universitetit mi? A ku di gjohë në gosë pahaj dhe ja? Qëna duhet emri, pjësim ta? O, quna? Quna. Ku t'i bëjmë ato regjistrimet ne? O ti, gosë! Jo për gjohë, po kemi ardhë për regjistrim ne këtu. Po pra po, di që këtu din gocë! Balti ma punëtor dhaci, s'foli njeri ty. O bëndi, o bëndi, djallë ka me stampka. Moj, qupka! Le, së u fut kërë shoku vetë. Po pra, si qeke ti më, si kin kaleri qeke. Kuj qete, jam jo, kjo është 50 centi. Take it to the candy shop. Qa ka për qesën të dhume? O kota, ku vini këshu me shak për jashtë njërë? Ku vini këshu? Ku vini këshu, maj? Pash universitet serios këtu, moreve? Pash serios, dinjitos, kapricos në të katër shtinët. Edhe, po pasaj? Pastaj ta shi juve njërë, kuj ti vini këshume, kini familje apo s'kini familje juve me, si laskurish, qar laskurish na dhe laskurish dite? O ti, ti zogu pa pupla. Ti me ti, me ty e kam. The me shirosët janë dhe në modë, më që... Kudesi qik si fletë, ha? Se kur s'pyes atë ti me nuk, ty s'pyes fare unë. Po se timja, se të kështë qenë timja, së do kështë qenë të ndja ta shiti, mërë e veshë. E shumë, gosa si jeni? Unë jam rektori universitetit. A, po që kanë që flasin këta zarat e tu pëse? Po bra! Po, po, po! O! No që, mba e qikohin time, adha qikohin, që këj për të mirën të ndja e kishte. A. Po me për të mirën tua e kishte, se do juftojnë vezët kështu zi këni ardhë. Sa të një shasu, që cajnë ato pullat të pëjnë vezët? Abu njerë, abu me, abu njerë, abu një sekot, mirë familje se a pas kini pirë lëngun, vlezër kini juve me, he? Pa, dy vlezër më të mdhejnë se vetja ka mund, se që kishte? Tre më të mdhejnë se vetja ka mund, këndaj problem ti? Jo me jo, i pas kini motra, nuk i pas kini vlezër, ka ndaj.
Se u trash shumë lapaja, tani. Ju që bani, si do t'ju vinde që t'ju prisha me brekun? Ha? Si do t'ju vinde t'ju prisha kapua me rob dishan? Si do t'ju vinde t'ju prisha ekri vetëm e qorape? Kush ma kush? Ja, i. A i me qorapeve? E. Ja, ma ja, futi një shalë për kombinim, se. Shalë për kombinim, ba. Qa ka për qeshëm, të mërë? Edhe i tërën e fit kuqa ati të robë dishami, edhe? O, kujti thua robë dishami? E, qa robë dishami? Dhe kur lajme gjithë robëm, e, ke me të tjene. Po, shumë për të e. Lale, për zotin ju që kim rapa botë e fare. Ta që kanë copë copë, gotë. Edhe copat i kanë shpërndame. Qa do një ume që të vi me trigo leshi shkollë me dhe? Po pra mua betë leshi. O, gotë! Gjemë! Jo, do të uniforma shkollë, me! Ashtë me uniform shkollë! Ashtë me uniform shkollë, me! Dale, i këta si... Ka regula! Ka regula, ka disiplin, ka shpejtësi, ka etik, shpejtësia, bjore gjusë mje në bari, me, qatë duati? Qarë bari, thua, mo, qarë bari? E kam fjallëm për eskursionet që janë nga një zonë shkolla, në bari. I të gjemë profesor Samiu në urgentin, gjemë, ha? Qa që ju më të shirë? Lidhe shpet. A përsham? A të shpet, tu! Ku është? Hajde, profesor. Ku e? Hajde këtu. Urdro. Fali, cik, fali. Profesor Samiu, hajde njerë të folë me këto gotë. I ku fare të. Ha, më s'ke pana i e shale? O, presor Samiu! Presor Samiu! O, presor Samiu! Presor Samiu! Aho! Mere. O, presor Samiu! E, Ore, ku e gjithëm qana? Ku t'i qanële? E patë me që ju plaqin, sytë ju plaqin, e patë, profesor, kur të vini në bankë, qarë do shikojaj? 60 vjeç buri botës me menopauzë dhe sytë aty i vajtën për njërë. Ja, rro. E, a do në registroni ju apo si e gini alin, a? Po bra, uniform, thonë këta. Mua vetëm to që kam vesh sot, më bëjnë 4.000 euro. Mi ka ble piti ime. Kus t'i ka bler me? Piti ime. Qeni t'i ka bler me? Piti, do me thonë shpirti. Edhe, kujdesi qik në pitin e kësaj, se për mori kjo në telefon, gjeni vend e futuni që të tre. Qar me qar, qar? Gjeni vend edhe futuni. A ma shdo bem, ku do futemi sot? Kena i vend i sot, are. O, shi. Kena një shpi me qira, se s'kemi purit. Po talën e mi do me thonë, a? Jo, me qëne ashtu të duket. Se beson këta. Ja, me një sekundë. Meria. Poli qik të. Poli. Ta syzët i kanë edhe me miza shofim duket, s'na shofim mirë. Fos me syze! Se se t'vjerë ma qak. Po se se t'vjerë ma pëj. Alo, a, u mërzite, a? Si a, ka buka plan jam. Pa më folë, a? S'fleqë këmë, folë njërë t'i po. Alo, qimi? Kru, alo, me lamin berati jam, ku shkeni ju lutëm? Pare, ku shkje fol fortere? Alo? Halo, ma foli! Foli tjere. Alo! Shkje t'ju jirma? E kam bëllur? E kam bëllur nukët, e bëllur nukët! Qa e kam bëllur ma jepë më këto? E kam bëllur ma? Se kam bëllur ma jo? Alo? Alo, po më piti? Si? Qa fillo ma? Si? Aaa, e ma mirë, ku e ti jo në vash? Si? Iko, iko, ma shku kohë. Qaka, mi qaka, qaka. Qa do këtë mi dele? Ami! O qëna, na falin se usëllën pak si barbone, a? Po pra... Si usëllët me si? Si barbone. Shiko shëndetin, pa, mos u mërzit. Atë numrin e telefonit, sikur... Jumë kota kem, jo përgjë. Ikë vishë njërë, se këtu jemi, 3 vjetë shkollë, 2 vjetë master, këtu jemi, pa.
Ik, edhe të falat të dashurit. Të dashurës, çfarë kisha? Uniformat! Po ato uniformat! Ato uniformat, kur do t'i marim ne? Uniformat! E uniformat do meren masa njërë pasaj. Suna, jeni shumë të sjellshëm, faleminderit. Faleminderit, a? Edhe mësoni, moj. Jo dhe? Po, po. Mësoni, et! Edhe kujdes, es një anësh, kujdes, es një anësh, ashtu, avash, avash. Avash. Ha, pikëse! Ba? Ha, më ka plan. Ore. Ha? Nuk më tukën vajzat kia. Po i ka prishur sistemi. Po, po, po! Imaginuat ashi, smartosha u me në nga to! Smartojmë kur, miram për qarë edhe! E kuram! O të zemë mërë grua një si këto, ti ta kesh dhe për shokët, për kokë tine. O të shokë, kuar! Në qaj, kuar e ka të blara! Për kokë tene! Në lajë, arde mjena! Qaj!